Piç kesëmës. E vrava. Për kokë të plakës. Më në fund e vrava. E vrava pirë dhe kurvës. Bip, tani ti qif sharopt. Kjo është e mrekullueshme. Do të them, është më e mrekullueshme kur e vret vet. Më kupton çfarë do të them? Kështu të shijon më të vërtet më shumë. Po mirë, atëre çfarë do bësh tani? Nuk e kisha menduar ndonjëherë. Kam ndjekur këtë zog shkërdhat për 20 vjet dhe nuk jam trajnuar për ndonjë zana tjetër. Sa hape mbyll syt më ka ikur jeta nga duart. Mos u mërzit, do të dalë diçka. Në rregull, ja ku është torta jote me fruta, kjo është sallata jote, 2 Coca-Cola dhe një. Ne porositëm 2 bira dhe një Coca-Cola. Të më falë shumë. Kemi 1 orë që presim këtu. E di të kërkoj të falur. Po çfarë leshi është ky? Po më fal më të qifra motrë, më fal, të thash një herë. Mos do që ta marr dhe në gojë që ti jesh më i lumtur, ha? Nuk e kupton që unë po kaloj në krizë me këtë punë shkërdhat thu, më duhesh edhe ti tani të më shishkarin. Willy, je i pushuar. Mami dhe babi, ja qif sharop, më falni për këtë. Dhe papritur më lindi një ide. Më në fund e kuptova se kush desha të isha. Dhe u zgjidha me një herë nga katapulti dhe ja ku jam. E po sa mirë pas ke bërë. E di. Dhe tani po pate 45 minuta të lira më lejo të flas për Zotin ton Jehova. O qia ropt.